Hey Nair, tráthach go, ima gónaí a leabhar cuid óg cine nic síl. Cá deas sé má cine bosta púite de puta gónaí cura go bosca de rí. Cá sé eile Nair te ó bhaí prachtás i síl má zíge per shreag sé bese sé os ní san shom ian sé shom má zí. Eile aí os tchá na sa dastan. Shom vei tam cine púite a gán tchá bante na sa dastan aí tre. Eile, tchá bu iau iepi nic síl, se tchá dôs me bó na sa iu dastan aí tre. Edhe sa një i parë që ju këmë përgjigjë dhe unë e shpeshën këto Pythagorin që ju këmë pas, është që sa një i parë është në zjerë. Pra me fjallë tjera, një magjistar i mirë din qysh me bo gabimin pjesë trikot. Edhe jo, nëse ga bënin a i trik, mundani me bo si pjesë e trikot. Më ka ndodhë më shpesh gjatë një triko e këmë bo një gabim të vogël, edhe qatë gabim ju në zjerë dhe qyshe përfshisha në trik bashkë qatë gabimin. Kështu që edhe ju doni me ditë pra na i gabim qyshe nëse e bëni rasisht, mësoni qysh mu nëzirë prej sajna. Edhe ajo nëzirje mësohet sa ma shumë të performu. Edhe veç dini në rrugë performoni, edhe që kjo performans, që kjo eksperiencë, kom ju ndihmu për me bo pra një nëzirje sa ma të mirë prej situatave. Mirë po, nëse ndodhë nëjëherë, që me bo një gabim të madhë, që nuk mund është mund zirë më, atëre nëse ju ndodhë diçka qështu, atëre thjesht vazhdojnë trik atyrë ose lene krejtë. Ama ma mirë mëse lene krejtë se mbinin sy të keqë të spektatorët, po tash në bëjnë një trik tjetër që është kështë gjaj forë që kanë me haru kitë gabimin krejtë. Kështu që nëse ju ndodhë me ere me bo një gabim që është madhë, që triko mos mundët me vazhdu, atëre lejnë atë trik, mledhën i letrat edhe prapë bëjnë një trik tjetër. Për shkak se që kjo ju bën, i bën spektatorët me harru dhe me thonë nga bimin që i kini bo edhe vazhdojnë i pra dhe me thonë me trika tjera dhe nëzirë një prej situatës. Qëto jam pra do këshila ose nëse do një mund një mund nëzirë me nëj fore, me nëj hajgare të shkurt vetë sa për me bo, sa për me mund nëzirë, dhe me thonë mund një me bajgare të se jo si keni bo magjin e ka bo spektatore, spektatori ka dështu ose diçka, kështu që mune mund zirë edhe me naj hajgare, po sa i përket asaj, veç bëni eksperiencë, sa ma shumë eksperiencë që bëni, qaq ma shumë mësoni mund zirë, edhe mësoni me dalë pësa ma mirë prej situatave. Kështu që kjo është këshila i këti muje, po shpresoj si ju ka pëlqyer dhe ndoshta ju ka një mu sa ma shumë e mund zirë prej kësaj. Çka ke, edhe shihemi deri në javën tjetër me trika edhe shpjegime të reja. Peace.